sot ka dy opozita. Një opozit parlamentare dhe një opozit rrugësh. Jashtë parlamentare, po. Jashtë parlamentare. Unë ka mendimin se me opozitën jashtë parlamentare të rrugëve, nuk do të ketë marveshje, nuk do të ketë konsensus. Ato duke më dhonë si e konsensus për gjitha reformat që janë bërë Shqipëri këto 7 vite të qeverisës Rama. Dërse me opozitën parlamentare ka mendimin se do të ketë marveshje. Ka mendimin. Gjithatë, opozita e sotme e majta i ka numrin e votave, nuk ka nevoj as për atë opozitën parlamentare. Me gjithatë, ajo duhet marrë pjesë dhe duhet japë vendimin e vetë, edhe kjo opozita sot duhet të ndihmoj kur ajo ka të drejtë. Për çfarë duhet bërë në reformën zgjedhore për vendimin? Janë shumë gjëra që po? I takojnë dhe specialistëve, po jep vendimin tim. Patjetër, të dëgjoj. E para herë duhet listat hapura. Unë nuk jam i politizuar, nuk jam asi majt asi djatë. Unë du listat hapura, unë du personit. Po që i majtës i mirë, do të vëdit majtën, po që i djatës, do të vëdit djatët. E dyta, numrit deputetëve, duhet ullet i bjëqin, për 60-70. Unë kam parë në shumë vende, kam thonë dhe di herë tjetër para zakove. Në shumë vende kam bëjë për logoritje që në Gjermani, duke në votimet e fundit që në bëjë Gjermani, nga ato shifrat, duhet Shqipëria duhet këtë gjithë më shumë se 20 deputet. Po, nuk po themi 20, po themi 60-70. Duke ullë numrit deputetëve, duhet përmirësohet cilësia e deputetit. Po? Tjetërit që e treta, është që duhet këtë i prak zjedhorë. Shqipëri ka sot mbi 120 sa parti. Pse duhet të jetë sot? Kujtë hynë punë të parti? Ato një prangë zjedhore, një 5%, një 3% sa da vendosi ato parlamenti, edhe kushtu ka për shqifë e parti, nuk duhet të ekzistoj ma, duhet të ketë ma emar e partia e nërdogës, për shemëm, ati dugës e tjera tjera, bje fjalla, e tjera tjera. Pra, të gjëra duhet pa, edhe shumë gjëra tjera. Po, e që shumë rëndësishme, është që të merë dhe mendimi që dhe të arë për këtë punë. Të merët se e qytetarët dhe që të shkojnë të votojnë.